Përshëndetje, mirë se erdhët në dy sot. Ju një me titujt kryesor të temave. Pasi mbyllën provimet e maturës shtetërore, maturantët përgatiten për të hyrë në universitet. Aplikimi do të kryhet në U Albania, që hapet të hënën dhe pas dy javësh për zgjedhjen 10 degët e preferuara për studimet e larta. Edhe këtë vit në preferencat e tyre kërkojnë degët e mjekësisë dhe të teknologjisë e informacionit. 23% e familjeve shqiptare varen nga të ardhurat që u dërgojnë emigrantët. Një raport i Bankës Botërore tregon se mesatarisht çdo familje shqiptare mori 2000 euro vitin e shkuar nga të afërmit jashtë vendit. Kosova ka një popullsi prej 1.5 milion banor rezident, prej tyre 795.000 janë meshkuj dhe 791.000 janë femra. Kjo shifër nuk përfshin diasporën. Kryeministri Albin Kurti e konsideroi gjysmën e popullsisë një nga projektet më me prioritet të qeverisjes së tij për këtë vit. Presidenti amerikan Joe Biden thotë se Ukraina do të prevalojë mbi pushtimin rus dhe se NATO është e fortë për ta ndihmuar. Fjalimi i Biden në përmbyllje të samitit shihet si kyç për kreun aktual të Shtëpisë së Bardhë pas disfatës në debat që ai pati me Trump, por sërish nuk munguan gafat teksa i quajti presidentin Zelenski Putin, ndërsa zëvendës presidentin Kamala Harris e ngatëroi me Trump. Shojmë tani këto lajme më të detajuara. Pasi mbyllën provimet e maturës shtetërore, kjo është periudha që maturantët bëjnë llogaritë për të ardhmen e tyre. Të hënën e 15 korrikut hapet portali U Albania, ku kryejnë procedurat e para të aplikimit dhe pas dy javësh për zgjedhjen 10 degët e preferuara për studimet e larta. Po ku do të shkojnë këtë vit maturantët? Duket se edhe këtë vit kryesojnë degët e mjekësisë dhe të teknologjisë e informacionit. Nëse të gjithë mendojnë për pushimet në këtë periudhë, maturantët janë me laps dhe letër për llogaritjet e studimeve të larta. Tashmë kanë rezultatet e 4 provimeve të maturës, koeficientet e shkollave të larta dhe presin plotësimin e formularit për përzgjedhjen e degëve. Të hënën e 15 korrikut hapet portali U Albania për nisjen e procedurave për kandidatët, ndërsa pas 2 javësh, më 30 korrik nis përzgjedhja e degëve sipas preferencave të maturantëve. Në datën 15 korrik hapet portali dhe maturantët do kenë të mundur të aksesojnë portalin, bëjnë shkarkimin e mandat pagesës. Do të kenë kujdes që mandat pagesës duhet ruajtur sepse aty ka dhe një kod unik që është kodi i aplikimit. Nëse se aplikimi i maturantëve do të fillojë në datën 30 korrik, portali do të jetë i hapur 6 ditë, 24 orë i hapur deri në datën 4 gusht dhe maturantët do vazhdojnë procesin e zakonshëm me 10 aplikime, 10 preferencat, të cilat ato hidhen në bazë të rezultatit që ka pasur. Që do thotë për maturantët që kanë mesatarë mbi 6.5, ata mund të aplikojnë për programe bachelor, ndërsa ata në 6.5 në aplikojnë për programe dyveçare. Kreu i rjetit akademik shqiptar, Arjan Gjelej, tregon se si do të procedohet nga universitetet që aplikojnë konkurse, si në rastin e mjekësisë përgjithshme, arkitekturës, sporteve apo arteve, deri në shpallin e listës së fituesve. Datën 5-6 gusht, universitetet të cilat kanë konkurs, kanë drejtë të shkarkojnë dhënat e tyre dhe të bëjnë publike listat e aplikantëve dhe datat e konkursit. Fillon procesi konkurseve nga data 6 deri në datën 23 gusht pranë universiteteve përkatëse dhe fakulteteve të tjera. Dhe pastaj, themi me përfundime e pushime verore, rreth datës 20, universitetet fillojnë shkarkojnë të dhënat dhe fillojnë bëjnë kalkulimet e tyre. Listat do të jenë publike në portalin e Albania në datën 27 gusht, bëhet publikimi i listës, çdo maturant hyn tek ëndi maturantit dhe shikon renditjen e tij për të 10 preferencat të cilat ai ka aplikuar. Referuar kalendarit të publikuar nga Ministria e Arsimit, më 30 gusht deri më 14 shtator do të kryhet regjistrimi kandidatëve fitues në institucionet e arsimit të lartë, publik dhe privat. Pas këtij procesi do të ketë 2 ditë kohë për çregjistrimin e kandidatëve, të cilëve mund të jetë krijuar një mundësi më mirë shkollimi gjatë lëvizjes së listës së fituesve. Për kuotat e mbetura bosh, kryhet një tjetër fazë përzgjedhje dhe regjistrimi, e cila do të zgjas 3 ditë. Referuar provimeve të lëndës me zgjedhje, tregues për orientimin e maturantëve në universitete, edhe këtë vit degët më të lakmuara nga të rinjt janë mjekësia, teknologjia e informacionit, arkitektura dhe inxhinieritë.
Një raport i Bankës Botërore tregon se mesatarisht çdo familje shqiptare mori 2000 euro vitin e shkuar nga ta afërmit në emigrim. Gjetjet tregojnë se janë gati 174.000 familje shqiptare apo 23% e totalit që varen pjesërisht ose tërësisht nga parat që ju dërgojnë ta afërmit jashtë vendit. Kryesisht nga fëmijët dhe të afërmit në Greqi, Itali e Shtetet e Bashkuara të Amerikës, bashkë me ata në Gjermani, Francë apo Belgjik, mesatarisht çdo familje shqiptare mori 2000 euro vitin e shkuar. Një raport i Bankës Botërore tregon se me këto para, ata plotësuan rreth 18% të nevojave si ushqim apo blerja ilaçeve. Paratë të dërguara nga jashtë konsiderohen të kenë kontribuar në ulin e varfërisë me 8%, veçanërisht për familje që varen tërësisht nga këto transferta. Duke zbutur kështu deri diku, natyrën kritike të peisazhit social dhe ekonomik të Shqipërisë. Këto gjetje të Bankës Botërore konfirmojnë edhe nga vetë ata që presin para nga të afërmit në emigrim. Mirë që ka motra vëllezri që më ndihmojnë se ndryshe. Dërgojnë ndonjë... Po. Në një farë mënyrë edhe ata për shkak të rritjes çmimeve janë detyruar që dërgojnë më shumë para. Më shumë tani ata hallëxhinja për vete po hajnë na ndihmojnë. Ca ndeca këti, ç'a të bëjmë? 170.000 lekë. Ndërkohë që të dalin ty ato për të përmbushur? Jo, nuk dalin. Nuk dalin sepse vetëm energjia dhe ujë mua më kushtojnë gati 100.000 lekë. Po telefon, po domethënë ilaçe, po nuk mjafton. Kështu që duhet ndihma e fëmijëve për të përballuar ato shpenzimet. Sa ju ndihmojnë pak a shumë? Sa të kem nevojë unë më ndihmojnë. Sipas Bankës Botërore janë gati 174.000 familje shqiptare apo 23% e totalit që varen pjesërisht ose tërësisht nga parat që ju dërgojnë të afërmit nga jashtë. Për Bankën Botërore madje remitancat janë dyfish më të larta nga sa Banka e Shqipërisë raporton. Sipas institucionit më të lartë monetar në botë, vitin e shkuar u dërguan nga emigrantët gjithsej 1.9 miliard euro. Kjo shifër është 971 milion euro ose 104.5% më e lartë nga ajo që Banka e Shqipërisë deklaron. Veriu i vendit përfshirë Alpet me Thethin, Valbonën dhe Lumenigashit po vizitohen më pak këtë vit. Rënje të numrit të vizitorëve të huaj raportojnë edhe operatorë në këtë sektor në Berat, Kruaj dhe qytete që ofrojnë turizëm kulturor. Aktor nga sektori po thonë se kjo mund të lidhet edhe me kampionatin evropian. Diçka po ndodh, por akoma nuk e kuptojmë. Jo vetëm në jug, por edhe në veri të vendit nuk po reflektohet bumi i turizmit. Nga gati 1 milion në janar-maj në një vit më parë, zonat e mbrojtura përfshirë Alpet me Thethin, Valbonën apo Lumin e Gashit janë vizituar nga më pak se 750.000 vet këtë vit. Ne prisnim më shumë këtë vit. Jemi disi të mbushur, por jo shumë më tepër se sa viti kaluar në të njëjtën kohë. Të dhënat nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit tregojnë se ndryshe nga një vit më parë, pjesa më e madhe vizitorëve majnë e këtij viti janë orientuar kryesisht drejt parkut Divja Karavasta, ndjekur nga Alpet, Butrinti, Prespa e Mali Dajdit. Nga gjysma e dytë e majit e mbrapa, domethënë fillimi i qershorit, pati një rënje të ndjeshme, jo vetëm në Alpe, por me sa kam dëgjuar dhe konsultuar edhe me kolegët e operatorëve të tjerë nga jugu, kjo është vënëre gjithandej. Teksa tregon se çmimet në veri kanë mbetur të pandryshuara në krahasim me një vit më parë, sipër marsja dhe ekspertja e turizmit Aida Gjeçaj shpjegon edhe nga se mund të jetë shkaktuar tkurrja e turizmit. Ndërkohë që një motiv mund të jetë edhe ndeshjet e futbollit, pra të kupat që mbas kësaj fundjave kur do të jetë edhe finalja do shohim se si do shkojë gjysma e dytë e korrikut dhe a ishte ky motivi apo ka vërtet diçka domethënë që nuk shkon në këtë luhatje dhe në këtë perceptim që ne vëjmë re dhe jo vetëm tek shezlonët boshtë jugut të Shqipërisë. Rënjet e numrit të vizitorëve të huaj raportojnë edhe operatorët në këtë sektor në Berat, Kruaj dhe qytetet që ofrojnë turizëm kulturor.
Policia e Tiranës sekuestroi mbi 1 kg kokainë, heroinë dhe hashash në fazën e dytë të operacionit Tempulli, ndërsa në pranga kanë rënë 19 persona. Drejtori i policisë së Tiranës Tonin Vocaj foli edhe për kërkimet e të dyshuarve që plagosën rënd avokatin Sokol Mëngjesi, por edhe për protestën e opozitës. Policia e Tiranës nisi fazën e dytë të operacionit Tempulli, ndërsa në total u kapën mbi 1 kg lëndë narkotike të llojeve kokainë, heroinë, por dhe hashash. Për shpërndarjen e drogave në afërsi të shkollave apo lokaleve të natës, gjykata lëshoi 24 urdhër arreste, ndërsa sipas drejtorit të policisë Tonin Vocaj, janë ekzekutuar 19 të tilla. Mes të arrestuarve është dhe një i dyshuar për vrasjen në shtetin grek Armando Gjeladini. 1.2 kg lëndë dyshuar narkotike kokain, 100 doza me lëndë të dyshuar narkotike heroin dhe kanabis, 12 aparate celular, 5 automjete, shuma të konsiderueshme parash në lek dhe valuta të tjera të dyshuara të përfituara nga shitja e lëndëve narkotike. Nga hetimet ka rezultuar se këta shtetas shpërndanin lëndë narkotike afër shkollave dhe në ambientet tjera që frekuentohen nga të rinjt në zonat të ndryshme të Tiranës. Të shpallurit në kërkim për plagosjen e avokatit Sokol Mëngjesi, edhe pse ka kaluar më shumë se një muaj nga ngjarja e rënd, ende nuk janë gjetur. Voca i tha se kërkimet fillimisht u shtrin vetëm në teritorin e Tiranës me dy të arrestuar. Policia Tiranës për ngjarjen e avokatit Mëngjesi ka kryer veprimet shpejta hetimore dhe ka bërë të mundur që të arrestoj dy autorët kryesor të kësaj ngjarje, të cilët edhe sot hetohen me masën e sigurisë arrest në burg. Dhe njëkohësisht vazhdon kërkimet për gjetjen, kapjen dhe arrestimin 10 personave të tjerë. Fillimisht kërkimet tona kanë qenë kryesisht në territorin e qarkut Tiranës, por tashmë këto kërkime vazhdojnë në territorin e gjithë Republikës Shqipërisë dhe shpresojmë që do të kemi rezultate konkrete të shpejta që të çojnë në arrestimin dhe vënë para drejtësisë edhe të këtyre individëve. Për protestën e opozitës për të cilën u procedua në gjendje të lirë 8 persona që hodhën molotov në godinat e kryeministrisë dhe bashkisë, Tonin Vocaj tha se uniformat blu respektojnë ligjin për tubimet, por dhe të drejtën e qytetarve për të protestuar. Skepticizmi dhe Shamir Shehit në lidhje me strategjinë e opozitës nuk është pritur mirë nga Partia e Lirisë. Nga studio e A2CNN, kreu i LZK-s artikuloi mesazhe që ngjallën reagimin e ashpër të njerëzve të afërt të Metës që nuk u kursyen ndaj aleatit të dikurshëm. Edhe nën kryetari i Partisë Demokratike Luciano Bocci e cilësoi si të pasakt leximin që Shehi i bën protestës dhe kërkesave të opozitës. Qëllimi i protestës për mua, kauza për qeveri teknike që u artikulua nga opozita në protestën e 11 korrikut për Dashamir Shehin është hipokrizi. Në studion e Dita Jon në A2CNN, Shehi shpreh se kjo kauzë nuk vlen, pasi me qeveri teknike nuk zgjidhet asnjë problem. Sipas tij, opozita duhet fokusohet tek reforma zgjedhore, nëse do të zgjidhë vërtet problemin e vjedhjes së votave dhe administrimit të zgjedhjeve. Kauza quhet qeveri teknike. Tashi ta marrim qeverinë teknike. Unë nuk jam për qeveri teknike. Pse? Pse? Është një hile e vjetër e kotë që s'ka funksionuar ndonjëherë në Shqipëri. A bëm qeveri teknike në 2017, çfarë u bën natën ose ajo nuk bën ato. Qeveri teknike kemi bërë një herë ose qeverierat përbashkëta ve emrin si dush. Kemi bërë në vitin 91, pa sukses që edhe ajo kotë. Qeveri e shpëtimit kombëtar, gjithë këtë fjali madhe atëherë 97, që shpëtoj nga Shqipëria? Pasi gjithë. Nën kryetari Partisë Demokratike, Luciano Bocci, nuk ndanë të njëti qëndrim, duke cilësuar të gabuar interpretimin e kreu të LZK. Më vjen keq për zotin Shehi, sepse është politikan në karriere, i vjetër dhe në argumentat e ti nuk ishte shumë i sakë, sepse qeveria teknike 91-shit i hapi rrugën në zgjedhjeve të 92-shit dhe i dha fitore në demokracisë, në fakt, Partisë Demokratike. Ishte një modalitet i gjetur dhe që dha sukses. Dhe zoti Shehi e di akoma më mirë se sa mua, sepse ka qenë brenda këtyre zhvillimeve. Më jashtë për në kritika, Shehi ishte me Ilir Metan. Për kreun e Partisë së Lirisë, thotë se nëse vërtet kërkon drejtësi, duhet të shkojë të përballet me prokurorët dhe jo të sulmojë nga protesta opozitës. Se ai ka hyrë patje me i thënë atë dum dumani me çato prokurorët që po i vinë ndoshta vërdall tit.
Vendit për përballë si burrat, më atë që kanë bërë, fillojnë ja vënë fajin sistemit. Ora, që ai Berisha mund qahet e mund gërthasi, i ka një dy drejtë. Po, se ka 30 vjet atje, kupton, në atë krah, është kontributi kryesor në atë krah. Do të e majnë shtëpi për një çështje administrative, unë do ta kisha ndjerë nga burgu. Që mos bëjmë më heroin, ka të ke penxhere, se u bë qesharake, po ndalje të vinë në parlament flasë si gjithë tjerët. Këto kritika, duket se Ilir Meta nuk i ka përtypur dot. Me anë të sekretarit të përgjithshëm Teddy Blushit, Meta është përgjigjur deklaratave të shejt të bëra në Radio CNN. Sipas Blushit, kreu i LZK është pseudo-opozitar, që nuk përfaqëson askënd dhe kontrollohet nga Edi Rama. Kjo figurë karagjoze e fake opozitës, që dërgohet nga Edi Rama dhe Lulbasha nga një banak në teatri me premtimin për një qyr mandat, ka marrë përsipër të legjitimojë edhe institucionin e kapur përfytyrë nga Edi Rama dhe Rion Veliaj, si spaku i dumdumande. Të gjithë kecat e Edi Ramës dhe Lulbashës bashkë me dashin e tyre, që rrëftojnë veç për qyr mandat dhe qyr faqore, duhet ta kenë të qartë se lufta pa kompromis dhe patriotike Ilir Metës me regjimin kriminal të narkoshtirit dhe Ramaformës nuk ka kthim pas. Sipas Blushit, Meta është burr shteti që ka bërë betejë me Ramën, SPAK dhe mafjen ndërkombëtare. Njerëzit e shkret besojnë në Kosova ka një popullsi prej 1.5 milion banor rezident, prej tyre 795.000 janë meshkuj dhe 791.000 janë femra. Kjo shifër nuk përfshin diasporën. Agjencia e Statistikave publikoi të dhënat paraprake për regjistrimin e popullsisë, ekonomive familjare dhe banesave në Kosovë, ndërsa rezultatet përfundimtare pritet të publikohen në dhjetor 2024, nuk pritet të ndryshojnë shumë nga të dhënat paraprake. Prishtina është komuna ku është përqendruar numri më i lartë i qytetarëve, pasuar nga Prizreni dhe Ferizaj. Mosha mesatare e popullsisë në vitin 2011 ka qenë 30 vjeç, ndërsa në vitin 2024 mosha mesatare është 35 vjeç. Pavarësisht rritjes me 5 vite, Kosova pritet të ketë sërish moshën më të re në Europë. Ndërkohë, në katër komunat veriore të Kosovës pati një bojkotim të procesit në masë të madhe. Kryeministri Albin Kurti e konsideroi regjistrimin e popullsisë një nga projektet më me prioritet të qeverisjes për këtë vit. Presidenti Amerikan Joe Biden nuk ia del që ta mbrojë veten nga thirrjet për tërheqjen nga gara për shtëpinë e bardhë. Ai ngaturoi liderin e Ukrainës duke e quajtur presidenti Putin. Gjithashtu nën presidentes së tij u drejtua duke e quajtur Trump. Hey buddy. Joe Biden doli në skenë me gjithçka në rrezik, presidencën e tij, shpresat për rizgjedhje dhe jetën politike. Por nuk ja doli dhe aq që ta mbronte veten përballë dyshimeve të mëdha për gjendjen e tij shëndetësore e mendore, si dhe presionit për të lënë garën për shtëpinë e bardhë. Në fjalimin mbi një orë të gjatë në përmbyllje të samitit të NATO-s, Biden bëri dy gafa, duke ngatruar presidentin e Ukrainës me armikun e tij, atë të Rusisë. Russia will not prevail in this war. Rusia nuk do të triumfojë në këtë luftë. Ukraina do ta fitojë atë dhe ne do të qëndrojmë pranë në çdo hap të kësaj rruge. Tani ja kaloi fjalën presidentit të Ukrainës, që ka aq shumë guxim. Zonja dhe zotrinj, presidenti Putin, jo presidenti Putin, por ti do ta mundosh Putinin. Presidenti Zelenski, jam aq i fokusuar ta mund Putinin sa më rri gjithmonë në mendje. Thank you so much. Kjo konferencë ishte dalja e parë publike pa një fjalim të shkruar pas debatit të humbur përballë Trump, duke bërë që demokratë të shumtë të kërkojnë tërheqjen nga gara. Presioni i gazetarëve për këtë temë bëri që të ngatrohej sërish. I wouldn't have picked Vice President Trump to be Vice President. Shikoni, unë nuk do ta kisha zgjedhur nën presidentin Trump që të ishte zëvendësi im, nëse ajo nuk do të ishte e kualifikuar për të qenë president. Ta nisim këtu. Së pari, fakti është se unë jam personi më i kualifikuar për të garuar për president. E kam mundur atë një herë dhe do ta mposh sërish. Biden tha se nuk po lufton për emrin e tij, por vetëm për të përfunduar punën e nisur kur u betua si president në vitin 2021. Madje theksoi se ka marrë mbështetje nga liderët e shumtë evropian për të mundur rivalin republikan në zgjedhjet e nëntorit, por një prej tyre u rreshtua zyrtarisht me ish-presidentin amerikan. Kryeministri hungarez Viktor Orban u takua në Florida me Donald Trump dhe folën për mundësinë e paqes përmes një armpushimi në Ukrainë. Një tjetër ndalesë për misionin e paqes shkruajti lideri hungarez në një referencë për vizitat e tij në Rusi dhe Kinë, që shkaktuan zemërim në mesin e liderëve të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Muzikë
orangutangu Walter ka zgjedhur Spanjën si fituesen e Europianit. Orakulli i këtij Europiani është kthyer në një nga personazhet më të dashura dhe thuajse të gjitha parashikimet e tij kanë rezultuar të sakta. Ndërsa Spanja dhe Anglia përgatiten për finalen Euro 2024, orangutani Walter ka parashikuar Spanjën si kampionën e re të Europës. Në kopshin zoologjik të Dortmundit, orakulli midis dy çantave identike të varura në një litar, Valteri kapi fillimisht atë me flamurin spanjoll, dhe vetëm pasi e kishte hequr nga litari, ai zgjati dorën tek çanta me flamurin anglez. Heute zum letzten Mal orakeln bei uns hier im Zoo. Ai po vinte qartë as i bast për Spanjën. Megjithatë, sapo i solli të dyja çantat në shtëpinë e tij, prej bambuje, ai hëngri të gjitha mbulësirat nga çanta anglisë së pari. Kjo lë pak hapësirë për interpretim. Rekordi i Walterit gjatë turneut ka qenë mjaft i mirë, me pothuajse të gjitha parashikimet e tij që kanë rezultuar të sakta në fush. Ai gaboi vetëm në bastin e tij të fundit, ku në gjysmëfinale përcaktoi Holandën fituese ndaj Anglisë, por edhe këtë herë punonjësi i kopshit zoologjik tha se veprimi i tij me shumë gjasa është keq interpretuar. Ishte gjithçka përgatitur për këtë hapësirë informative, shihemi bashkë në orën 16:00.